thirri ndjenja mram, në sofrët saj me bisedu. Unë isa, shkova, i raskapit, i lot, gati të dorsu. Me zim prita në shpinë saj, që kom njësoj si shpinë tina. I vetëmi ven, ku qej pak pashe. I vetëmi ven, ku më zputën dhindjet. E shkreta ndjenja ime, që asë një herë nuk t'ka gjuku. Kur ti e ke shket, e ke vra, ja ke marë frymën, dhe prapë tonë ty më shumë se mu. Më thirin ndjenja më romë, me ullë kom kryqë, e me falë për ty. Ashë, sa me ngrohë pak zemën e lagët, që dalga dashnisë, çdo ditë e grynë. Tu e shiju atë ngrotësi të rallë, shkojnë si të vetë, ndalën diku, dhe shohë një foto tënde, më ndjehur shpirti që ishe këtu. Sa bukur pas këtallë, të qeshin sëtë, të si dikur, kur të kam njoftë unë. Qo mali i paskam me të përqafu, me t'i puth një nga një kishtat e dorës, e me tasht më shumë se kur. Më thirri ndjenja më romë, me u qmanda është në pak me ty. Ajo vetë nuk shë, e më thirri mu me të papë.